Prokuroria Speciale e Maqedonisë njoftoi për nisjen e hetimeve për raste të tjera që kanë të bëjnë me shpërdorimin e detyrës zyrtare. Në mesin atë akuzuarve janë ish kryeministri Nikola Gruevski, ish ministri i financave Zoran Stavreski, ish ministri i transportit dhe lidhjeve Mile Janakievski, ish ministri i shëndetësisë Bujar Osmani, si dhe shumë zyrtarë të tjerë të lartë dhe drejtues e anëtarë të komisioneve të tenderit. Sipas prokurorisë speciale publike, të akuzuar dyshohet se kanë dëmtuar buxhetin e shtetit me rreth 80 milionë euro. Ish kryeministri dhe ish ministra të akuzohen në 6 raste të veçanta të koduara me emrat Durata, Propaganda, Dizajni, Harmonia, Stacionet Bazë dhe Pacienti. Hetimet përfshin periudhën që nga viti 2010. Nga personat e akuzuar, ish ministri i shëndetësisë Bujar Osmani në qeverinë tanishme është zëvendës kryeministër për çështjet europiane dhe zyrtari i parë i Partisë Shqiptare Bashkimi Demokratik për Integrim, që akuzohet nga Prokuroria Speciale për Shpërdorime, kur kjo parti ishte në pushtet në aleancë me VMRO-DPMNE-n. Ish kryeministri Nikola Gruevski është duke u gjykuar edhe për vepra të tjera, ndërsa për një prej tyre është dënuar me 2 vjet burgim. Akuzat e prokurorisë speciale kanë për bazë bisedat e përgjuara telefonike të publikuara në muajin shkurt të vitit 2015.